Në Tiranë është zhvilluar për herë të parë Forumi i Investimeve BE Ballkani Perëndimor, një nismë e mbështetur nga Komisioni Evropian që synon të krijojë një hapësirë të përbashkët zhvillimi ekonomik mes vendeve të Unionit dhe rajonit tonë. Në hapje të forumit, kryeministri Edi Rama kërkoi nga drejtuesit e Bashkimit Evropian një vizion të ri për Ballkanin, duke e cilësuar rajonin si një zgjidhje që pret të integrohet dhe jo si një problem për t'u zgjidhur. Horizonti i ri për mua do të thotë një vend ku investimet europiane gjejnë një ritëm shpejtësie të ri, ku inovacioni nuk e gjen vendin të zhytur në pirgje letrash. Nevoja është këtu, kriza ka ardhur tashmë, ndaj le ta transformojmë nevojën në vizion dhe krizën në krijim. Le ta çelim këtë horizont të ri, jo vetëm me deklarata, por me vepra. Le të vërtetojmë që midis Alpeve të Egjeut ka ende hapësirë për Europën që rritet e të bëhet më e urtë, të rritet më shpejt, të bëhet më e lirë. Mesazhit të Ramës iu përgjigj presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, e cila shpalli disa nga projektet konkrete që BE-ja po nis në rajon. Ne do të hapim fabrikën tonë të inteligjencës artificiale të Ballkanit Perëndimor, fillimisht në Maqedoninë e Veriut dhe në Serbi, dhe do të shtrijmë këtë rrjet digjital në të gjithë rajonin. Duam e duhet të prodhojmë energji më të pastër këtu në shtëpi. Ju jeni të pozicionuar strategjikisht në kontinentin tonë. Vendet tuaja duhet të bëhen qendra prodhimi, ruajtje e ndarje të energjisë së pastër me pjesën tjetër të Europës. Në kuadër të forumit u nënshkruan 10 marrëveshjet e para të biznesit, ndërsa në ditët e dyta pritet të diskutohet mbi 24 projekte të tjera investimi, që parashikohet të sjellin 4 miliardë euro investime të reja në rajon. Von der Leyen e cilësoi planin e rritjes për Ballkanin Perëndimor si një shtyllë të rëndësishme për të ardhmen e rajonit dhe u bëri thirrje investitorëve europianë të mos e humbin mundësinë. Plani i rritjes në Ballkanit Perëndimor synon dyfishimin e prodhimit të brendshëm bruto rajonale për dekadat e ardhshëm, kështu që mesazhi im për investituesit sot është i drejtpërdrejtë. Mos e lini t'ju humbasë kjo mundësi. Koha për të investuar në Ballkanin Perëndimor është tani. Mjaft larta.